Pas 2 muajsh të miratimit nga Senati, projekt ligji për sigurinë kombëtare që përfshin ndihmat për Ukrainën, Izraelin dhe rajonin e Indo-Paqësorit me gjasë do të votohet të premten nga dhoma e përfaqësuesve. Udhëheqësi Republikan i dhomës Mike Johnson, me gjithë kundërshtimet e ashpra të ligjvënësve konservatorë, njoftoi se teksti i projekt ligjit do të publikohet të martën pasdite, duke krijuar mundësinë që votimi të mbahet në fund të javës. Sipas kryetarit Republikan të dhomës së përfaqësuesve, ligjvënësit do të kenë 72 orë kohë të njihen me projekt ligjin deri në votimin e tij të premten. Të hënën në mbrëmje, zoti Johnson njoftoi se projekt ligji do të ndahet në 4 pjesë. Ne do të votojmë për ndihmën për Izraelin, për Ukrainën dhe Indo-Paqësorin, më pas edhe për projekt ligjin tjetër që përfshin prioritetet tona të sigurisë kombëtare dhe që ndër të tjera parashikon të jap presidentit të drejtën të shfrytëzojë pasuritë ngrira ruse për rindërtimin e Ukrainës dhe disa sanksione të tjera ndaj Iranit dhe masa të tjera për të cilat ne kemi diskutuar për një kohë të gjatë, tha zoti Johnson, duke u përballur me një rebelim të drejtpërdrejt nga konservatorët që kundërshtojnë sidomos ndihmën për Ukrainën. Vendimi i kryetarit republikan për të dërguar projekt ligjin për votim vlerësohet si një moment vendimtar. Ky është një mashtrim dhe njerëzit janë lodhur nga republikanët që thonë se si po luftojmë për Amerikën e më pas dërgojnë taksat e tyre të fituara me aq vështirësi tek vendet e tjera. Të gjithë duhet të paguajnë taksat për të financuar këtë qeveri të cilës nuk i intereson të zgjidhë problemet në vendin tonë, tha ligjvënësja republikane Marjorie Taylor Greene. Për të kapërcyer pakënaqësitë brenda partisë së tij, zoti Johnson tha se ndarja e projekt ligjit në 4 pjesë përfshin ndryshime që një pjesë e ndihmës për Kievin të jepet si kredi. Jo zyrtarisht mësohet se demokratët nuk e kundërshtojnë këtë ndryshim. Ndarja e projekt ligjit megjithatë e la të hapur mundësinë për ndryshimin e vlerës origjinale të ndihmave prej 95 miliardë dollarësh që Senati miratoi në muajin e shkurt. Projekt ligji i miratuar nga Senati përfshin 14 miliardë dollar për Izraelin dhe 60 miliardë për Ukrainën. Disa ligjvënës po bëjnë përpjekje që të shtojnë edhe masa të tjera të kontrollit të kufirit me Meksikën. Të hënën ndërsa takonte kryeministrin e Çekisë, presidenti Joe Biden vazhdoi trusninë publike ndaj zotit Johnson duke kërkuar që projekt ligji të dërgohet për votim në dhomën e përfaqësuesve. Kongresi duhet të votojë projekt ligjin që u miratua në Senat me mbështetje dypartiake. Ka një mbështetje të madhe në dhomën e përfaqësuesve dhe Senat, nëse këta njerëz do ta lejojnë votimin, tha presidenti Biden.